Jo pak herë ndodh të paktën në publikun shqiptar, por jo vetëm, edhe në atë ndërkombëtar, që gjërat të keq interpretohen ose të keq kuptohen kur nuk ka informacionin e duhur të specifikuar, edhe ndoshta informacion profesional në lidhje me gjërat e caktuara. Teoritë konspirative shpeshherë ngjallin debat, ngjallin kureshtje, kuriozitet të madh, dhe her pas here përdoren edhe terma apo grupime apo urdhra të ndryshëm për të identifikuar pikërisht të lidhje apo atë se çfarë ndodh në botë. Dijem shpesh për Illuminatin, dijem shpesh për masonët. Do ndalem të kjo e fundit, sepse vonë kam zbuluar dhe kam kuptuar që një prej miqve që na është bashkuar në studio, përveç një karriere shumë të pasur si diplomat, përveç një karriere të pasur si një sportist dhe kampion në sportin e bodybuilding, është edhe pjesë e masonerisë së Shqipërisë, por besoj edhe e lozhës së madhe. Për të kuptuar se si është bërë pjesë, Marin Meksi, mirëmëngjes, mirë se erdhe. Rastësisht më doli një foto e jotja, një kujtesë e jotja e disa viteve më parë, kur ti ke marrë, po themi, urdhrin për të qenë antar i masonerisë në Shqipëri apo edhe në përbotë. Si e gjendur këtu? Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Masoneria është urdhër që besohet se është urdhri më i vjetër i njerëzimit, që besohet se daton në 3000 vjet para lindjes së Krishtit me tempullin e Solomonit. Ndërkohë pjesa e masonerisë moderne po e quaj besohet të jetë rreth vite në fundin e shekullit të 13. Sigurisht janë pjesë e masonerisë botërore, por është nder i veçantë të jesh pjesë edhe privilegj i veçantë të jesh pjesë e masonerisë të vendit tënd. Dhe Shqipëria po ka një lozhë masonike. Pavarësisht thashë unë kam jetuar pjesën më të madhe të jetës si adult kam jetuar në Europë në misionet e mia diplomatike, ku aty jam njohur, si them, kam rënë në kontakt të para dhe kemi lozhën më në Shqipëri, por gjithashtu kam dëgjuar që janë krijuar dhe lozha të tjera për arsye sepse ne dim që masoneria universale është e përbërë nga dy ritet tradicionale, riti i Yorkut, i cili është, domethënë, me si motën e tij me atë që quhet Scottish Rite, ritin skocez, të cilët kanë pasur momentet e tyre të ndarjeve, të bashkimit, kështu që dhe Shqipëria është pjesë e masonerisë së lirë. Kemi një lojsh tashmë të masonerisë së lirë, gati prej, kam përshtyrën prej 15 vitesh, ndoshta më shumë, është një lojsh masonike në Shqipëri, dhe pse rishta si kam dëgjuar që ka dhe lojshat të tjera. Qëfar do me thënë ti esh mason? Qëfar është masoneria në vetë vete, urdhri masonik? Ku beson? Qëfar ideale shka dhe cili shillimi i krijimit në fundit? Po, në zanafillin e ti, në kohën e krijimit atyre që ishin zejet e para të njerëzimit, vetë fjala mason do të thotë murator, muratori e lirë, kur këtu nënkuptojmë që ishin ata ndërtusit e partë të arkitekturës botërore, pra ishin jo thjesht murator në kuptimin literal të fjalës, po ishin arkitektët, ishin ata që ngritën kryeveprat botërore të arkitekturës, katedralet, kishat, pallatet mbretërore, etj. Dhe kësaj zeje, po sindikate, do i quajmë në termin modern, ju bashkuan njerëzit më të spikatur të gjithë zejve të tjera. Artistët, shkencëtarët, piktorët, po them, muzikantët më të famshëm, ju bashkuan ku përmendim emrat më të ndritur, Beethoveni, Mozarti, pa tjetër. Në pjesën e politikës, po themi vetëm në atë, në pjesën amerikane, sepse dihet që ky urdhër është një urdhër anglosakson në konceptin e tij, pavarësisht që në Europën kontinentale njihet Orienti i Madh i Francës, Grand Orienti, domethënë njihet si ombrella e pjesës kontinentale të Europës. Domethënë George Washingtoni, babai, po themi, i kombit amerikan, ishte mason, madje në atë që quhet domo muzeum i George Washingtoni, shkruhet George Washington, mason dhe presidenti i parë i Shtetit të Bashkuar Amerikës, babai i kombit amerikan. Domethënë në fillim mason si fillim, domethënë sepse aty. Dhe që të kthehemi përsëri ke pyetja juaj, mason në kusht është të jesh mbi 21 vjeç, kusht është të jesh një person sigurisht me një integritet të lartë, njerëzor, moral, edukativ, me një formim të përgjithshëm, po them të mirë formuar, të mirë strukturuar dhe të besosh në disa parime atë që beson masoneria universale, që është ti beson në diçka më të madhe se veten, që ne quajmë arkitekti i madh,
i universit, që ti beson në njerëzim, që ti beson në familje, ti beson në komb, ti beson në disa vlera bazike që i ka çdo njeri i mirë, do i quaja. Kur ju thoni arkitekti i madh, i referojnë i Zotit. Pikërisht. Nuk ka një ndarje që duhet t'jesh ortodox, katolik, musliman, bektashi, apo hinduist, po themi, budist, për të qenë pjesë e masonerisë? Nuk e ka këtë kriter. Në fakt, ka qenë gjithmonë një, sepse thash, mbi masonerin, është hedhur gjithmonë tymnaj e madhe lidhur me shumë teori. Madje shumë kush e njeh masonerin si fe, shumë antar të feve të ndryshme madje e anatemojnë në masonerin, sepse ata besojnë në atë që quhet zotin e tyre, do të thënë me emrat respektive, me cilësimet respektive të asaj çka ata besojnë, dhe nuk pranojnë sigurisht asnjë fe tjetër dhe e veshin me petkun fetar masonerin, ndërkohë që masoneria është thjesht një urdhër, nuk ka asnjë lloj lidhje me fen, madje respekton të gjithë fet, pranon të gjithë fet, madje e ka kusht të jesh pjesë e një, po them, e një besimi në diçka e më të madhe se veten tënde, në atë që, domethënë, dikush e quan Krishti, dikush e quan Allahu, dikush e quan, domethënë, me emërtime të ndryshme, e rëndësishme të besosh në diçka më të madhe se veten që ne e quajmë në emrin e përgjithshëm, domethënë Zoti apo arkitekti i madh i universit. Jam shumë kurioze të di domethënien e simboleve, Marin. Po. Juve keni kompasin, keni syrin e madh, keni gën, ndoshem dhe disa foto pas pak në momentet e tua si pjesë e masonerisë. Çfarë domethënie kanë këto simbole? Po, kuadri dhe kompasi janë, po them, në pjesën e simbolikës janë e gjithë balanca e mbajtjes, sepse dihet botërisht lufta e të mirës dhe të keqes. Lufta universale e ka hershme, e përbotshme, e përjetshme, e të mirës dhe të keqes në të gjithë dimensionet e saj. Dhe këto dy instrument janë instrumentet bazë të një arkitekti, janë instrumentet bazë të një muratori, do i quaj, sepse thamë që vetë fjala mason do thot murator, ndërtues në kuptimin, pra ka nisur si ndërtues në kuptimin, po them, literal të fjalës, dhe ndërtues në kuptimin metafizik të fjalës, në kuptimin filozofik të fjalës, në kuptimin magjik të fjalës, në kuptimin e ndërtimit të një shoqërie të re, të një shoqërie sa më të mirë, të një njerëzimi sa më të mirë dhe të një filozofie sa më pranë humanizmit, sa më pranë njerëzimit. Ndërsa ai syri i madh apo G-ja e God, domethënë e Zotit, është pikërisht që në bazë të gjithshkaj apo në qëndër të gjithë procesit ton filozofik qëndron Zoti, që shikon gjithshka. Që shikon gjithshka, shumë interesante. Si ka qenë kontakti parë joti me masonerin, janë të arsuar këtu, jashtë, si funksionon kjo pjesa e shkallëve, kalojnë disa shkallë, disa prova për qënë pjesë? Janë, sigurisht, janë dy mënyrat më tradicionale të antarësimit në një lozhë masonike, që është pjesa e trokitjes, do me thënë që ti je një person që nuk e pasur më parë lidhje me këtë urdhër, dhe ty të del garant dhe të propozon, po them, basi ti shpre dëshirën, basi ti shpre vullnetin, basi një miku yt apo një person që ndoshta është i deklaruar apo i pa deklaruar, të shikon, bie në kontakt ti, po them, me masonerin, në një forma apo tjetërën, ti troket, sigurisht mbas moshës 21 vjeç, ti troket në masoneri, është forma e parë, por dhe forma e dytë që do shpjegoj lidhet prapë me formën e parë, pra trokitja është gjëja kryesore, domethënë hapi kryesor, por mund të kesh lidhje në trashëgiminë tënde apo mund të mos kesh lidhje në trashëgiminë tënde. Në rastin tim konkret un kam një lidhje të kahershme, shekullore ndër breza me masonerinë e lirë, gjithmonë bëhet fjalë për lozha masonike jashtë vendit ton, të pararësve të mi, sigurisht trokita bën mbasi ti shpreh të gjithë dëshirën, vullnetin, besimin në këtë urdhër, kalohen në shumë filtra, kalohet në shumë filtra, në filtra të jashtëzakonshëm, sepse do kemi parasysh që masoneria është një urdhër aq i lashtë, aq i vjetër, aq shumë antar në të gjithë gamën e, duke filluar si gamën institucionale, po dhe asaj të jetës publike, po dhe asaj të domthonë është e mirë organizuar, është super organizuar dhe ti kalon nëpër filtra. Kalon nëpër filtra, më pas bëhet ai votimi i famshëm në bazë të antarëve të
lojës ndër masonike ku ti troket, ku ti pasi kalon të gjithë procesin e filtrimit e kontrollit, bëhet votimi për ty që ti të pranohesh apo mos pranohesh, ai votimi famshëm simbolik me zara të bardhë dhe me zara të zi. Është shumë e bukur pjesa tradicionale e ruajtjes së traditës, si funksionon tradita dhe sigurisht që ai që domethënë duhet të hidhen gjithmonë zara të bardhë, në momentin që hidhet po them zari i zi, ai antar duhet të mbajë shumë përgjegjësi për këtë kundërshtim, domethënë pra nuk mund të jetë një kundërshtim thjesht subjektiv sepse mua nuk pëlqen Elina, por si të them kam diçka subjektive personale, një konflikt me të etj, por duhet të jetë shumë objektiv kundërshtimi për arsye sepse ti pas ai bësh ti përgjegjës për atë dhe sigurisht ke penalitete shumë të sepse prezumohet që barazia, vllazëria, liria, domethënë janë baza, domethënë pra teoritë e iluministëve janë baza e apo masoneria apo masoneria është ka apo iluministët janë frymzuar nga masoneria ose pjesë e saj, ëh, po e quaj kështu që kështu ti bëhesh pjesë. Sigurisht ka shkallë, janë 33 shkallë, sidomos. Mos bëhet që kjo ndoshta me moshën e Krishtit, sigurisht në simbolik, domethënë numri 33 është numër biblik, është numerologjin, padyshim çdo gjë në masoneri është simbolik. Se masoneria komunikon nëpërmjet simbolikës, nëpërmjet simbiotikës dhe në kuptimin filozofik, por edhe në kuptimin e komunikimit për arsye sepse gjithmonë njerëzimi ka ecur në periudha shumë të errta. Kanë periudha shumë të errta ku balanca e kësaj errësire ka qenë gjithmonë drita e masonerisë që ka bërë gjithmonë balancën e të mirës dhe të keqes, ëh, prandaj është dashur që të jenë okult, të jenë diskret, të jenë në cilën shkallë jeti tani? Shiko, janë disa pyetje domethënë që do më mirë kuptoni, jo për çështje diskrecioni, por për çështje domethënë respektimit të disa protokolleve domethënë. Por janë deri në 33 domethënë që është ai grandmaster, mjeshtri i madh 33, sigurisht tash që sistemet e karrierës në masoneri janë lidhen, ngrihen mbi sisteme vlerash, mbi sisteme kontributesh që ti jep për vllazërinë, që ti jep për komunitetin, që ti jep për mbar humanitetin. Në shkallën e 33, që është maja, po themi, e kupolës, e gjithë kësaj strukture e këti urdhri, qëndron vetëm një njeri, apo janë disa antarë? Grada 33 është grada sepse thamë që rritet të ndryshme kanë sisteme gradimi të ndryshëm. Ne po referohemi tradicionalit. Por i referohemi pjesës së 33-shit. Sigurisht që çdo gjë në masoneri sepse masoneria këtë ka sulmuar, ka anatemuar, ka goditur gjithmonë vendosjen dhe përqendrimin dhe centralizimin e pushtetit në dorën e një individi. Pra gjithmonë ka qenë kundra po them teokracisë, ka qenë kundra monarkive, ka qenë kundra perandorive, ka qenë kundra komunizmit, fashizmit, nazizmit, domthonë të gjitha tyre po them sistemeve qeverisëse që kanë udhëhequr njerëzimin për kaq shumë e kaq shumë kohë. Gjithmonë ka qenë baraspesha masoneria, kështu që dhe në strukturën e saj dhe në sistemin e saj nuk ka se si tjetë një person. Kështu që sigurisht do me thënë që është një mjeshtër i madh, por gjithmonë funksionon në bazën e konklavave. Në bazën e mjeshtrin e madh? Pa tjetër, sigurisht në kemi kontakt të kontraktë drejt për drejt. Në masoneri, brënda një loje janë të gjithë të barabartë, janë të barabartë mes të barabartëve, janë të gjithë vëlezër, është vëlazëri, është urdhër, është vëlazëri. Të gjithë janë vëlezër me njëri tjetën dhe të gjithë kanë marrëdhënie vëlazërore, ndërsa roli, po them, i mjeshtrit të madh është një rol simbolik në të gjithë bukurinë e traditës së lashtë të punimeve masonike, të pjesës së respektimit të disa protokolleve, sepse njësoj si që është hierarkia në familje, struktura e familjes është ajo struktura që kanë ndjekur më pas shtetet, që kanë ndjekur më pas organizatat, që kanë është domethënë gjithmonë që ashtu. Dhe në rastin ton është në kuptimin shumë simbolik të punimeve të lashtësisë të atyre riteve tona të mrekullueshme që ndodhin brenda lozhës. Si drejtohen juve mjeshtrit të madh? Ka një etiketim, një nëse takoheni përshëndetje. Domethënë është mjeshtri i përndritur, domethënë ato madje sepse domethënë nuk mund ta sillim drejt në anglisht, në shqip, sepse gjithmonë qëndron kjo si në gjuhën teologjike, për shkakun që shumë vështirë për kthimin dorë, por i përndritur është koncepti më i përafërt i afruar me gjuhën tonë. Ç'ndodh nëse një prej antarëve të masonerisë gabon? Duhet të largohet, duhet përjashtohet,
e trahton besimin idealet, apo gjithçka që ka vendosur në ato rite që juve i dini vetë, ose ata që janë pjesë e dinë dhe e kuptojnë, çfarë ndodh? Si në masoneri bëhet fjalë thash që është njësoj, funksionon njësoj si një familje, njësoj si një vllazëri. Nuk kuptohet që ata që kanë krijuar dhe kanë ndërtuar njerëzimin modern, po e quaj apo dhe atë të lashtë në kuptimin e strukturës organizative, janë po ata që kanë krijuar masonerinë. Por me një ndryshim që në këtë botë që sot jemi rreth 7 miliardë ca banor, ti ke njerëz me aftësi ndryshe, ti ke njerëz jo aq të përndritur, ke njerëz jo aq në nivel intelektual të mbimesatar, ndërkohë në masoneri funksionon ndryshe, është sigurisht një komunitet më i vogël se 7 miliardë gjysmë. Patjetër. Janë njerëz të përzgjedhur, janë njerëz që kanë kaluar filtra, janë njerëz që kanë integritet moral, një integritet të lartë, po them njerëzor, moral, edukativ, por dhe një nivel të përndritur e quaj, sepse ne ndajemi, do me thënë, e konsiderojmë, do me thënë, në një formë të iluminuar, do me thënë, njërës më të iluminuar brënda njëri tjetrit, dhe pa dyshim, këta njërës ka një tjetër perceptim, një tjetër botë kuptim, sigurisht që ti kalon gjithë filtra që ti të bësh pjesë e masonerisë dhe për ty është më e thjesht për të komunikuar, dhe është më thjesht sepse ti e përqafon me vullnetin tënd, me dëshirën tënde. Ka raste shumë të ralla, po them, po t'i quajmë abuzive, po sigurisht derisa jemi qenie njerëzore, domethënë jemi dhe të gabushëm, në masoneri nuk funksionon me përjashtim. Nuk ka përjashtim. Si them, dënimi masonikë, për mos të hyrë në detaj dhe në protokolle, është gjithmonë ajo që, do me thënë, ne quajmë fatkejësia më e madhe, është që ty të të mbyllen sytë, veshët, goja. Do me thënë që ti nuk dëgjon, ti nuk shikon, ti nuk flet, por, pa dyshim, ti nuk mund të privohesh nga jo e drejtë e luminuar e të ndjerit të energjisë. Energjia është e vetëm e gjë që ty nuk mundet të thapengoj askush, asë kryu si madhë. Janë të frikshme rritet masonike? Për ata që nuk i njojnë, se është diçka misterioze? Sigurisht që është misterioze, për arsye sepse tashmë gjërat kanë ndryshuar. Thamë që duke qënë se baraspesha e të gjithë tyre pushteteve të periudave të erta të njerëzimit kanë pasur gjithçka të tyre në gjithë përqendruar tyre, baraspesha e të keqes ka qënë e mira, ka qënë masoneria. Dhe për këta arsye është dashur gjithmonë që gjërat jenë sa më okulte, sa më diskrete, sa më të sekrete, sa më të fshekta, që sigurisht mos të binim pre e këtyre pushteteve. Dhe pa dyshim, çdo gjë është bërë nëpërmjet simbolikës. Tani simbolika është një simbolik tepër e lashtë. Tepër e lashtë sigurisht është me shpata, me po them me Kafka, me ashtu dhe në përshtypjen e parë të jep një ide, domethënë të diçkaje tepër luftarake, të jep tepër si them un. Po Kafka është si prezencë vdekjes në një vend për shembull. Po, si mund të më përcjell mua të mirën? Dua të bëj pak avokatin. Pikërisht, pa dyshim. Por ndërkohë që këto janë, domethënë këta jemi ne. Domethënë, po them dhe vdekja në perceptimin filozofik është, sepse thash neve ajo një nga gjërat më të këqija që na ka ndodhur në periudhën gati gjysë shekullore të komunizmit, është mohimi i lirisë së besimit. Besimit. Dhe po të shikosh gjithë pjesën e Evropës, sepse Europa e ka, sigurisht dhe Shtetet Bashkuara, e kanë shumë të përqafuar dhe pjesën masonike, kanë dhe pjesën, po them, religjioze, dhe gjithmonë, që një njëzoj, pra gjithmonë e kemi atë frikën ndaj vdekjes. E shikojmë si diçka u bubu. Ndërkohë që gjithë bota e moderuar, e shikon si një thjesht si një kalim, si një cikël, pikërisht si një proces, dhe ndaj vdekja në të gjitha aspektet, në shumë kultura, do me thëmë flasim që majat, që aztekat, do me thëmë për shumull në Meksika, po në botën e Amerikës Latine, do me thëmë është El Dia de los Muertos, dita të vdekurve, do me thëmë që njerëzit festojnë, hajnë, gëzojnë, pranë shpirtrave, deri në Vareza, do me thëmë bëjnë festa. Më kupton, kështu që është një koncept tjetër. Ndërsa sa i përket ritualeve tona, janë rituale shumë të lashta, janë rituale artistike, më tepër sepse rituale, po them unë ty, të kuptimit parsor të fjalës, do të thonë që lidhet me kafën, ato janë thjesht simbolika. Do të thonë shpata është pjesa e ndarjes, e bilancit, e balancave, do të janë gjëra shumë simbolike, por në periudha të ndryshme kanë marrë konotacion të ndryshëm, gjithmonë dhe ne mundohemi të ruajmë traditën.
mund të përmendim disa emra të tjerë shqiptarë që janë mason apo nuk lejohet nëse nuk është vullneti i tyre për tu deklaruar si të tillë. Po, pikërisht. Në masoneri është e drejta e çdo kujt që të thotë për veten e tij të deklaroj, domethënë që un jam mason, siç un bëj konkretisht. Dhe por është ndaluar që un të them Etelina është masone. E kuptoj. Për arsye se për vet diskrecionin dhe pjesën okulte që ka pasur po them në qindra vjet, domethënë masoneria, po ndoshta edhe në mijëra, siç besohet, për gjithë arsyet që dhash pak më lart, lidhur me pjesën e balancës të keqes të mirës mbi të keqen, kuptohet që shumë njerëz kanë perceptim të gabuar mbi masonerinë. Pse? Sepse makina e propagandës ka qenë gjithmonë në duart e pushtetit. Dhe pushteti dihet që ka pasur armikun universal dhe armikun e kahershëm dhe armikun e përjetshëm, ka pasur masonerinë. Dhe gjithmonë kjo makinë propagande ka punuar kundra. Por ne mund të themi, domethënë kemi po them që nga Einsteini, domethënë gjithë njerëzit më të ndritur dhe më të mëdhenj të njerëzimit kanë qenë mason. Ndërkohë, arsyeja që dikush është arsye shumë personale, shumë individuale që dikush thot, domethënë dëshiron të deklarohet si mason apo nuk dëshiron, është zgjedhje personale, por duke qenë se dikush ende jetojmë në shoqëri dhe aq më tepër shoqëria që është shoqëri shumë e vogël, ka momente paragjykimi, ka momente që shpeshherë prej këtij diskrecioni apo gjë okulte që ka qenë dhe që vazhdon në një farë mënyrë, sepse sot është më e reduktuar dhe më e zbehur, ne sot kemi lozha masonike, kemi flamë ujë të ngritur masonik, kemi bën parada masonike në mbar botën. Pra nuk është ka lozhat masonike janë të publikuara tashmë. Është në filan vend, i kanë me adresa e-maili, adresa interneti, webpage, aktivitetet e tyre janë më së të hapura, janë aktivitete, po them charity, bëjnë bamirësi etj etj, pra domethënë janë në funksion zyrtar të njerëzimit. Ndërkohë, arsyeja e dikujt tjetër, si në rastin tim që jam mason i deklaruar, është pikërisht për të bërë këtë lloj aktiviteti, domon për të hedhur dritën mbi këtë lloj aktiviteti. Që do të thotë, un vendos emrin tim, vendos figurën time, vendos imazhin tim, vendos personalitetin tim në mënyrë publike për të thënë që masoni nuk është ai satanisti që thon gojtë liga propaganda, nuk janë ata që bëjnë teoritë konspirative, që hedhin viruse, që bëjnë që lëvizin bursën, që bëjnë varfërinë në botë apo centralizojnë pushtetin në dorë të disa njerëzve, por jam një njerëz i thjeshtë, një djalë i thjeshtë që shkoj në punë, jam një diplomat, jam një sportist, jam ky që shikoj përditë dhe nuk bëj as aktivitet terrorist, nuk bëj as aktivitet magjik, nuk bëj as aktivitet satanist. Dhe e gjitha kjo është për të dhënë një perceptim më të drejtë lidhur me këtë urdhër, me këtë. Kjo është urdhri më i vjetër në botë, njerëzit më të mëdhenj, po quaj të njerëzimit, kanë qenë dhe do të jenë pjesë e masonerisë. Aktiviteti është aktivitet publik, bëhen ka spitale masonësh që bëjnë domethënë thash pjesën e bujarisë më të madhe, pjesës së ndihmës së njerëzve ndaj fëmijëve etj etj. Por padyshim sa më shumë masonët funksionojnë si një lloj vllazërie, sigurisht në radhë të parë ti janë njerëz me shumë vlera të larta, ti është një lloj shkolle brenda lozhës masonike, sepse ti mëson, ti iluminohesh çdo ditë me mësimet masonike, patjetër që ajo ideja e krijimit të atë ashtu quajturit që flitet gjithmonë në rendi i ri botëror, New World Order, lidhet gjithmonë me atë konceptin e kësaj e ngritjes së vlerave, ngritjes së strukturave në bazë të vlerave, sepse janë njerëz, pra për shembull, nëse në botë dihet që filani është mason, dihet që filani nuk vjedh, nuk vret, nuk pret, nuk abuzon, nuk ashtu, sepse është i mirëqen. Ai ka më frikë, po them, një gjyq masonik sesa një gjyq publik. Publik, më kupton? Pra, do me thënë, janë njerës që i merë të mirë qënë. Mbretresha e Anglisë është masonë? Pak në këshu flitet. Nuk, dhe gjo, të thash, për një gjyq, për një person që nuk është i deklaruar, si i til, unë nuk mund të them. Kësha e deklaruar publik që zakonisht janë bazdekjes, 200 vjetë bazdekjes, do me thënë... Vërtet? Po jo, ka që kanë qënë, do me thënë, të deklaruar. Në atë kohë, po përgjithsisht, do me thënë, figurat e mëdha publike, sepse gjithmonë ka qënë kjo hije dyshimi, dhe ti, në 90% të rasteve, ti humbet pikë. Ti humbet pikë sepse vishesh me petkun e misterit. Një pyetje tjetër. Urdhëroni. Për të kuptuar si funksionon.
është e vërtet që masonët din sekretet e mëdha që njerëzit nuk i din? Flas për sekretet dhe mistere që kanë munduar jetën dhe njerëzimin për shekuj, që ndodh pas vdekjes për shembull, ose kur mund të marrë fund bota, ose si do të jetë ardhmja e njerëzimit. I din masonët këto? Them duket drejtën, pyetje pak naive, po... Jo, jo, është pyetje mëse e drejtë. Masonët janë si të gjithë ne. Unë jam mason, ti je mason, tjetri është mason, dhe por masoneria duke qenë parasysh, domethënë ka nivele të caktuara, ka grada të caktuara, ka dhe pse domethënë në ato në ideologjit masonike flitet dhe për si ta quaj marrëdhënien e një masoni me krijus me arkitektin e madh të njerëzimit. Tani unë nuk di të them në nivelin të cilin jam, nëse është një është në mënyrë po them literale apo është në mënyrë filozofike, por sigurisht është në mënyrë filozofike, në mënyrën e energjisë, në mënyrën e të ndjerit të energjisë. Unë për këtë mund të them në kuptimin filozofik. Ndërsa sa i përket gjërave konkrete në nivelin masonik në të cilin jam, unë nuk mund të them dhe mund të marr përsi për këtë gjë. Por sigurisht janë njerëz të përndritur, janë njëri nga ne ose jemi të gjithë ne, pra të gjithë ne jemi mason, të gjithë ne që respektojmë familjen, që respektojmë shoqërinë, që respektojmë ligjin, që respektojmë shtetin, që bëjmë mirë dhe nuk bëjmë keq, të gjithë ne jemi mason. Ndërkohë, brenda një lozhe, diferenca është se brenda një lozhe ti përndritesh dhe mëson më shumë dhe jep padyshim dhe më shumë, se siç merr më shumë, jep dhe më shumë. Kjo është e gjitha lidhur me masonerinë, çdo gjë tjetër pastaj janë teori konspirative mbi konspiracionin e madh. Domethënë, por unë nuk i besoj këtyre gjërave ose të paktën me këtë dije që kam unë, sepse thash në nivelin masonik të cilin jam, kjo është ky niveli dijes time, pjesa që mund të bëhet thash gjithmonë publike, ëh, sepse gjërat e tjera rritet apo ato gjëra domethënë janë gjëra që nuk janë shumë personale, janë masoneria kur flasim për gjë diskrete lidhet me gjë personale. Ndjenjat, emocionet e bukura shprehen, sigurisht ke edhe pjesat tua që ti i mban shumë intime, i mban shumë personale, dhe kjo është vetëm diskrecion masonik që ka sot bota në dijenin time. Konstatim, këtu e ke bërë më së miri rolin e diplomatit, se ka qenë një përgjigje shumë diplomatike, dhe të përgëzoj. Edhe pse unë e kuptova mesazhin, besoj edhe shumë tjerë si mua. Pyetja e fundit, sepse minuta tikin, unë kam shumë pyetje rreth kësaj teme, sepse vërtet më kuriozon, më tërheq. Ka zonja, gra, vajza pjesë të masonerisë apo është kush që duhet të jenë vetëm burra? Se deri tani kemi folur për burra, nuk kam dëgjuar emra njerëzish që kanë vdekur dhe që kanë qenë mason. Po. Gjithmonë hidhet një lloj tymnaje, them lidhur me masonerinë, dhe thuhet që filan politikan është mason. Unë dyshoj. Unë kam dyshimet e mia. Sigurisht ka lozha pa fund, ka lozha të regullta, ka lozha të pa regullta, ka dhe, po them, njerës të cilët mund të hapin, pra dhe ti mund të hapësh një shoqat dhe mund të quash shoqata masonbe. Më kupton? Dhe mund të bashkojnë 10 veta ke shoqata jote dhe thonë që jemi mason. Unë, vetë që jam mason, me mëndjen time, me kokën time, mund të hapë një lozhë masonike, mund të quaj lozhë masonike dhe të mvinë 10 njerës nga mbrapa. E kupton. Që të bësh, të kryosh një lozhë masonike, ti duhet të marrësh porosi, duhet të marrësh urdhër dhe duhet njihesh. Thash, unë jam diplomat, mund të shkoj në një vend dhe them, unë këtu do hapu vërtet jam diplomat, po s'mund të hapu një ambasadë në një vend që s'ka ambasadë. Kupton? Pra, është shumë e strukturuar dhe shumë organizuar dhe mbi të gjitha është njohja. Lidhur me femrat është dhe sigurisht ata që thamë ne, domethënë nuk mund të jesh ti mason kur ti përflitesh për një afer, kur ti je i korruptuar, kur ti je i zhytur në krim, kur ti je zhytur, s'ka si ti jesh mason. Domethënë që kjo është e para që unë përjashtoj shumë zëra që thon filan diktator ka qenë mason apo filan qeveritar që ka bërë këtë apo atë ka qenë mason, nuk kanë se si ti je mason sepse derisa kanë bërë ato gjëra. Po je diktator, s'mund të jesh mason. Kjo është aja e gjës. Parimi është demokracia, barazia, liria, vllazëria. Ndërkohë, femra ka pasur lozha feminine, ka pasur dhe lozha të bashkuara, pra fillon në vitet 1800, ka pasur lozha të bashkuara që ishi dhe femra dhe meshkujt, dhe më pas për arsye të torturave të rënda që ndodheshin prej aktivitetit masonik pro-humanist dhe kundra këtyre regjimeve, femrat ishin më të brishta
ndaj këtyre presioneve ndaj këtyre torturave dhe shpeshherë dilte sekreti masonik. Dhe për t'i mbrojtur dhe për t'i ruajtur këto zonja, u vendos të shpërbëheshin këto lozha masonike. Derisa në ditët e sotme janë riformatuar, janë riformuluar, janë rikrijuar lozha masonike feminine, por dhe të bashkuara. E fundit, fare. Juve i njihni të gjithë masonët në Shqipëri që janë pjesë e kësaj, po themi, organizatës të madhe MM. Po, masonët në Shqipëri, ata që janë të lozhës time, do më thënë që është po themë lozha zyrtare, në njohë. Ndërko, për mua vlezër janë të gjithë masonët ku do ndodhe në mbarë botën, ne kemi një kontakt dhe një network shumë të madhë, shumë të fuqishëm, dhe bëjmë për njëri tjetrin në një form të jashtëzakonshme, kuptimin e mirë siç bën ti për vllajën tënd, siç bën ti për motrën tënde, po ashtu bën edhe pse nuk njihemi. Vërtet. Dhe pse nuk njihemi. Ne komunikojmë nëpërmjet simbolikës, ne njihemi nëpërmjet simbolikës, pra në një fushë me 10.000 veta, unë, domethënë, masonët janë të përcaktuar, dihet kush janë. Si e dallon? Nëpërmjet simbolikës që ata kanë. Nëse nuk ka asnjë simbol, vërtet? Është e pamundur që mos të... Do ta ketë patjetër një element dallues. Patjetër. Për shembull, një që mund ta dallosh, po themi. Ja, kjo është pjesë domethënë shumë. Ja, këtë mund ta them. Ato që ne na interesojnë shumë nuk i. Shumë diskrete. Dhe komunikohet, komunikimi mund të jetë për shembull dhe komunikimi publik nëpërmjet mediave, mund të jetë pra unë ndryshe po flas tashmë dhe po flas për këtë ashtu, por nëpërmjet gestikulacioneve simbolikës, domethënë, unë po them masonëve i përcjell një mesazh tjetër. Pra komunikimi është interaktiv, është në mënyrë të jashtëzakonshme, sigurisht dhe ai institucional, pra në momentin që unë shkoj po them në një mision diplomatik në një vend dhe kur ti ndodhesh për më karasitur në kam shkuar në një trajnim në Meksik për një kohë shumë të gjatë, tjetër botë, tjetër nuk njihe asnjë, nuk kisha askë. I dallove? Jo, nuk është dallove, domethën lozha ime masonike, lajmëron lozhën atje masonike që Vjolla Filani po vjen. Dhe unë atje pritem po them me 20.000 vllezër, me 30.000 vllezër, sa është numri masonik. Dhe dikush është po them politikan, dikush një bankier, dikush një biznesmen, dikush është një berber, dikush është një më kupt gazetar, pra dhe ti gjendesh në një ambient të për të ngushtë, të për të ngrohtë familjar. E kupta, shumë interesante. Marin, faleminderit shumë. Pyetjet e tjera do t'i lënë në një intervistë tjetër, sepse vërtet janë shumë të edhe është diçka që të kuriozon. Faleminderit për prezencën edhe urime dhe sukses edhe në aktivitetet e tjera që ti bën.